Jemi rikthyer. Kreu I Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha, denoncoi të njëjtën rastet që sipas tij dëshmojnë manipulimin e zgjedhjeve në fshatin Pekish të Elbasanit. Në një konferencë për mediat, Berisha shfaqi një video ku sipas tij janë gjetur materiale zgjedhore dhe sasi të konsiderueshme narko-euro në barin e kryeplagut të fshatit Dervish Beqiri, I cili është vëzhgues I besuar I Partisë Socialiste. Berisha përsëriti se PD nuk do t'i njohë këto zgjedhje që sipas tij janë një farsë elektorale, ndërsa theksoi se vetmja zgjidhje është krijimi I një qeverie teknike dhe mbajtja e zgjedhjeve të reja ku qytetarët të votojnë të lirë. Këto zgjedhje kur nuk do të njihen. Ato që mendojnë se mund të imponojnë qytetarëve vullnetin e tyre gabojnë. Ka vetëm një zgjidhje, krijimi I një qeverie teknike dhe mbajtja e zgjedhjeve të reja ku shqiptarët të votojnë të lirë. Kemi me qindra dokumente të shkatërimit të procesit zgjedhor. Kjo është farsa e vërtetë elektorale. Do të qëndrojmë në të gjithë fuqinë tonë që shqiptarët të votojnë si qytetarë të lirë dhe jo në farsa të turpshme elektorale të njëjta me ato të Zimbabwe 30 vjet më parë. Gjithçka janë rezultate të paracaktuara, ku kuti votimi kanë nga 200 fletë, njëra pas tjetrës, kanë të njëjtën palosje, tha Berisha mes të tjerash në këtë konferencë për Shtyp.